Klejt, knajsi gjithë kisha, unë më duhet të lidhem pak me Zotin Bedri Elezi, cili po më pret në Skype. Regjia, të lutem më lidh pak me Zotin Elezi. Është bashkuar me mua Bedri Elezi, ekspert i sigurisë nga Prishtina. Përshëndetje Zoti Elezi. Gjithashtu përshëndetje, falënderit të ftesën. Mirë se erdhët, kënaqësi që të kam për herë të parë në emisionin tim. Uroj që të jemi bashkë edhe në radhët e ardhshme. Shumë faleminderit. Inserti numër 1 regjia, pastaj kthehemi në studio më njëherë. Aleancat janë këtu për të na mbrojtur. Prandaj vënja në rrezik e tyre, luajtja bigjoz me to apo cënimi i tyre, e cenon vetë mbrojtjen e Republikës sonë. Shihni deklarimet e liderve të superfuqive botërore. Do të shihni qindra deklarata fjalime se si çdo sfidë angazhohen ta kapërcejnë bashkë me aleatët, sepse nuk mund t'ja dalin të vetëm. Prandaj asnjëherë nuk e kam kuptuar e as mirë kuptuar as talljet që bëhen në llogaritë e aleatëve, as sulmet ndaj tyre, e as keshpërdorimin e emrit të tyre për të fituar pushtet. As njëra e as tjetra nuk i bën nder Kosovës. Për kundrazi duhet shumë punë e shumë angazhim për mirëmbajtjen e aleancave partneriteteve bazuar në parime dhe vlera. Vetëm kjo rrugë mund t'i çojë interesat e Kosovës përpara. E gjithë sa shohim përpara ka disa çështje që kërkojnë vëmendje dhe angazhim të veçantë të gjithëve, pa dallim. Gjatë vitit 2025, antarësimi në Këshillin e Evropës, avancimi i aplikimit Kosovës për antarësim në BE, si dhe fillimi i procesit të antarësimit në NATO duhet të jenë sukseset të vitit 2025. Prandaj çdo hap i institucioneve të Kosovës për të arritur këto tri qëllime në vitin që vjen, duhet të jetë strategjikisht i menduar dhe mirë i koordinuar. Edhe pse sfidat vazhdojnë, ne i qasemi kësaj rrugë me këmbëngulje për kushtim, e mbi të gjitha me orientim të qartë strategjik të bazuar edhe në vullnetin e qytetarëve tonë. Pavarësisht se sa kompleks është rrugëtimi, ne asnjëherë nuk do të heqim dorë nga rruga jonë drejt BE-s, NATO-s dhe organizatave të tjera ndërkombëtare. Zoti Elezi, çfarë po ndodh në Kosovë, do më thonë, kur dëgjon deklaratat e Vjosa Osmanit, ti kupton që jemi në një pikë shumë të rëndësishme të paktën situatës politike, aq më tepër që atje në datë 9 shkurt kemi zgjedhjet. Po, në fakt ishim jo të befasuar me deklarimet e presidentes së Republikës Kosovës, duke marrë në konsiderat të gjitha lëvizjet politike që bën dhe rrështimet e personave apo personaliteteve që bën në krah të subjekteve politike. Ne dim se presidenti Republikës Kosovës dhe kryeministri Republikës Kosovës i kanë ndarë rrugë politikisht dhe se presidenti apo kërkon një fole të re dhe siç duket njëta dëshiron që tani të godat partnerin e saj, të cilin e quajti mjaft me terma të ashpër dhe se duket që tani ka parë që ajo mund të marrë eventualisht mbështetjen në subjekte tjera politike. Po nga aspekti sigurisë, ne pajtohemi me disa deklarime të presidentit të Republikës Kosovës, por që në fakt presidenti i Republikës Kosovës kishte dhe ka mandat sipas detyrave përgjegjësisë që i ngarkohen me ligjin për presidentin e shtetit për të reaguar në kohë reale, për të qenë në bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar e sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat ajo dua të i konsideroj si të lajtitura nga qeveria e Kosovës, për të ndërmarrë të gjitha veprimet në mënyrë që neve të parandalojmë zhvillimet të cilat kanë bënë me aspektin e sigurisë. Ju e dini që presidenti i shtetit është edhe shefi Këshillit të Sigurisë së Republikës së Kosovës, i cili ka të drejtë të kërkojë takime emergjente apo të kërkojë Këshillin e Sigurisë për të diskutuar rreth zhvillimeve të cilat sipas presidentes shpeshherë Kosovën e kanë vendosur në situata të vështira apo po e vendosin. Neve tëm të drejtën të deklarata dhe deklarata të tjera të qeverisë, institucioneve të tjera
i konsiderojmë si shpërputhje serioze. Për shembull, ditë më parë Kosova, policia e Kosovës kishte hasur në armatime të ndryshme në katër komunat me shumicë serbe, ku kishte sekuestruar armatime, patëm një deklaratë të zëvendës drejtorit të policisë së Kosovës zoti Elshani për veriun e Mitrovicës, se për Mitrovicën, i cili tha se armatime janë të mbetje të rastit të Banjskas, derisa Prokuria e shtetit ka ngritur një akt akuz me nxitim pa pritur që të kemi edhe këto prova për t'i trajtuar në kuadër të akt akuzës apo të trajtimit gjyqësor. Në anën tjetër, ministri Sveshla tha se Serbia po bën akoma përpjekje për të aranzhuar aktivitetet të cilat mund të jenë në dispozicion të forcave të caktuara të Serbisë të cilat kanë për qëllim destabilizimin e vendit. Po, kjo është e vërtet, po unë do dalë më vonë të kjo, se është edhe shqetësimi i një prej senatorëve të Shtetet Bashkuara të Amerikës, po do doja të rrim pak edhe pak këtu. Domthonë çfarë ka në dorë aktualisht ajo që ju citu presidentja e Kosovës në planin e sigurisë, le të themi, çfarë vendimesh mund të ndërmarë ajo? Dhe kjo është pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë është, ju në një farë mënyre insinuat faktin që ajo duhet ta ketë gjetur një partner tjetër në politik. Pra këto janë dy pyetjet, para se të shkoj tek shqetësimi i zotit senatorit Blumenthal. Presidenti i Republikës së Kosovës është edhe kryetari apo komandanti i forcave të sigurisë Kosovës, në këtë rast forcës sigurisë Kosovës, njëkësisht si qash është edhe udhëhes i Këshillit të Sigurisë së Republikës së Kosovës. Pashtu, kryetari i shtetit, presidenti i shtetit, ka të drejtën edhe ndërmarrjes aktiviteteve të cilat kanë të bëjnë me plane operative të policisë Kosovës, e njëjta në rast se ka informacione të cilat sidomos do të jenë të sigurisë kombëtare, është në përgjegjësi të saj, është në mbrenda mandatit të saj që të kërkoj të gjitha aktivitetet të policisë Kosovës apo edhe të KFOR-it për të parandaluar eskalimin e situatës të sigurisë. Nikosisht e njëjta ka të drejtën e koordinimit të aktiviteteve të institucioneve të sigurisë të Republikës Kosovës bashkë me partnerët e sigurisë, këtë rast është KFOR. Ju e dini që si pas rezolutës 12-24, KFOR-i është përgjegjës përgatitjes NATO, e cila zbaton sigurinë për mes KFOR-it, është përgjegjës për suverenitetin e Republikës Kosovës, dhe në fakt ky fakt e bën presidentin e Republikës Kosovës edhe si palë të të rëndësishme në diskutimet të që mund të jenë për hartimin e planeve operative të NATO-s për të angazhu forca shtesë ose mjetet e tjera në rast se kemi informacionet të cilat të vinë nga burimet mirë të informuara apo burimet të strukturave të inteligencës se Kosovës i kanë ose të një stat e rëndësigurisë. Ne nuk kemi parë që presidenti i Republikës Kosovës deri më tani të ketë ftuar minimalisht Këshillin e Sigurisë të Kosovës, por nga deklarata që i bëri në kuvend, atëherë kemi të bëjmë me veprën penale për mos veprim, në rast se presidenti i Republikës Kosovës ka posedu informacione që cenojnë suverenitetin e Republikës Kosovës dhe njëta nuk i ka adresuar tek institucionet kompetente, nuk i ka ftuar Këshillin e Sigurisë Kombëtare, atëherë ka shkaktuar veprën penale të mos veprimit, e cila e ngarkon penalisht dhe Prokuria Speciale e Kosovës ka detyrë dhe obligim të trajtojë nëse presidenti i Republikës Kosovës ka vepruar në kundërshtim me detyrat dhe përgjegjësitë që ka. Po përsa i përket një partneri të ri politik që mund të ketë gjetur, dhe këtë është opcion, mundet edhe të mos është thjesht. Pak të duhet përgjigjem edhe në këtë pytje, si pas informacioneve që neve kemi siguruar nga burime mirë të informuara, presidenti i Republikës Kosovës se resht të pretendon që të bashkangjitet Lidhës Demokratike të Kosovës, aty edhe nga ku ajo ishte larguar për kjo bashkangjitur vetë vendosës dhe për të fituar post në presidentit të shtetit. Në këtë rast të njëta, po mendojnë që me votat të cilat do të arri që të i sigurojnë nga Lidhja Demokratike e Kosovës, të mbaj ndoshta edhe një herë ndonjë pozitiv të lartë shtetërore dhe ndoshta me të drejtë e njëta e konsideron LDK-n si një subjekt i cili
e pranën sërish në gjirin e saj dhe mund të kenë domethënë detyra të përbashkëta në organizimin e aktiviteteve që pritet në të ardhmen. Ju e dini që presidenti i Republikës Kosovës kishte themeluar një subjekt politik i cila quhej Lista Guxo, kishte garuar ku kishte fituar 6 delegatë dhe të njëjtit ishin bashkangjitur lëvizjes vendosjes. Në rastin konkret nuk e dimi nëse presidenti i Republikës Kosovës ka akoma potencial që të kontrolloj listën Guxo, sepse kemi pa deklarata të ministrit për shembull të bujqësisë, i cili vjen nga Lista Guxo dhe është për momentin udhëhec i kësaj lista, kësaj këtij subjekti politik, i cili ka mbajtur qëndrime nga lëvizja vendosja. E qartë. Zoti Elezi, të falenderoj shumë për sqarimin e situatës, çfarë po ndodh atje. Ndërkohë, arsyeja kryesore, domethënë pse të kam ftuar, është shqetësimi i senatorit Richard Blumenthal për sa i përket situatës në Kosovë, i cili ka dërguar një letër sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken për rrezikun që Serbia ja ka paraqitur Kosovës ndër vite, duke përmendur dhe risjell në kujtesë sulmin e Banjskës. Nisur edhe nga fakti që deri në 20 janar, domethënë është ky vakum i presidencial, le të themi, Trump nuk do të ketë marrë akoma detyrën, po shikojmë në Ukrainë që kemi një avancim të Rusisë për sa i përket rritjes ofensivës ushtarake. Zoti Blumenthal, çfarë si ta lexojmë këtë mesazh të zotit Blumenthal për Blinkenin? Në fakt ky angazhim i autoriteteve dhe personaliteteve të Shtetit Bashkuar të Amerikës kundrejt sigurisë në Ballkan dhe sigurisë së Republikës Kosovës është një dëshni se sa populli amerikan është në lidhje natyrale me popullin e Kosovës, përgjithsisht me popullin shqiptar. Ne kemi dy arsye që të shqetësohemi në këtë situatë. E para se presidenti i Serbisë ka pranuar një ftesë nga presidenti Putin ku do të marrë pjesë në një eventment që bëhet për një përvjetor që mbohet atje, por që në fakt ne dyshojmë se do të sfrytëzohen këto raste për të zhvilluar edhe takime të fshehta me qëllim për të kërkuar nga Serbia që të tentojë të eskalojë situatën e sigurisë para se të kemi një administratë të re, e cila do të udhëheqet nga presidenti Trump dhe po ashtu do të kemi një shef të CIA-s i cili ka një lidhje të fuqishme me popullin shqiptar dhe me Ballkanin dhe po ashtu ka njohje të jashtëzakonshme për situatën të cilat janë në Ballkan. Kjo është një shqetësim për Serbinë, ardhja e këtij burri në krye të CIA-s i cili ju e dini që ka operuar një kohë të gjatë në gatishullin ballkanik dhe ka sigurisht informacionet. Ne duhet kemi një shqetësim reale dhe duhet të koordinohemi fuqishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n, me shtetet anëtare të NATO-s për të parë nëse se Vučić do të marrë detyra për ta ofruar edhe më shumë marrëdhënien e tij me presidentin Putin. Ju e dini që Putin e kishte menjanuar deri më tani duke thirrur partnerët e tij të koalicionit, ish drejtorin e BIA-s, tani zëvendës kryeministër dhe ministrin e mbrojtjes në takime dhe po ashtu kryetarin e serbëve në Republikën Srpska, në Republikën Srpska në Bosnjë e Hercegovinë dhe këtë këto mund të themi që ndoshta Putin do të kërkoj nga Vučić që tregohet se vërtet ka lidhje me Rusinë dhe është i gatshëm që t'i krijojë kushte Rusisë në tavolinën që do të shtrohet për të biseduar mes Putin dhe Trump, të cilët realisht edhe kanë deklaruar publikisht se do të ketë një mundësi të organizimit të aktiviteteve të përbashkëta për të ndaluar zhvillimet në Ukrainë. Keni parë edhe zhvillime interesante, përdorimi i raketave balistike nga Rusia, ku presidenti Putin thotë se janë mesazhe të qarta për Bashkimin Evropian, sepse këto raketa supersonike mund bartë në edhe ku ka përfamore. Krejt këto, po duhet të ndërlidh me faktin që ekziston rreziku që Putin të kërkojë nga Vučić ta përdorë si satelit për të kërcënuar sigurinë nga dishun ballkanik dhe njëkohësisht për të kërcënuar edhe sigurinë e Bashkimit Evropian. Ju dini që Kosova dhe Bosnia janë dy burime
jo sigurie, që te ka konstatuar edhe ishë edhe shefi i CIA-s i cili kishte një vizitë muaj më parë në Ballkan, ku u ndal me seks të veçantë në Kosovë dhe në Bosnjë, dhe dërgoj detyra konkrete që kemi kujdes, dhe nga jo ko më kujtohet që qeveria Kosovës ishte ndaluar të përket dhe zbatimit vendimit për çështën e hapjes së urës, nga të CIA konsideronte si një mundësi e sërbe për të uthirur në çështet e eskalimit sot të sigurisë. Por ajo që neve duhet të përmendmi, që është me interes për publikun, janë zgjedhjet që do të bëhen me non shkurt dhe mundësia që sërbët të mohojnë pjesëmarrjen në këto zgjedhje, mos të njohin organizimin e këtyre zgjedhjeve, siç ndodhi me zgjedhjet lokale, dhe nga këtu dhe të fillojnë të tentojnë të pengojnë organizimin e zgjedhjeve parlamentare në katër komunat me shumicë serbe, më pas të kjoftuar shtetarë të dikos Kosovës për të kundërshtuar këtë zgjedhje, të komunitetit sërbë sigurisht, e ndoshta për të organizuar protestat të cilat më vonë mund të askalojnë për shkak të situatave që mund të krijohen nga shërbimet sekrete serbëruse, të cilat besohet që operojnë në atë pjesë të Kosovës. Kjo, domethënë, kjo është një nga mundësitë e përpjekjes, le të themi, për destabilizim. A ka të dhëna të tjera dhe mundësi të tjera, le të themi, aktualisht sot? A ka indicie se çfarë mund të përdorë Serbia përveç faktit që mund t'i tërheqë ato serbët e veriut nga votimet? Në fakt ju e dini që presidenti i Serbisë pat një deklaratë dhe për ne ishte trajtuar nga aspekti sigurisht shumë shqetësuese, ku tha se policia e Kosovës ka kaluar kufirin dhe ka hyrë brenda territorit të Serbisë. Kjo deklaratë, deklaratët të tilla, zakonisht janë deklarata politike, për të cilat i prinë apo janë si para organizimi aktiviteteve të vëndshme. Ky pretendimi presidentit të Serbisë bëhet pikërisht para vizitës së tij në Moskë dhe pikërisht për të krijuar një situatë të sigurisë atje, e cila mund të manifestohet me një situatë jo sigurie, e sidomos duke u marrë në konsiderat siç thash organizimin e zgjedhjeve si një mundësi që serbët të thonë se neve kemi nevojë që zbatohemi marrëveshjet si çështja e orit për çështën e asociacionit e ethnik që ka qujtë vetëvendosja, dhe krejt kjo mund të përdoret të duke organizuar dhe protestat të cilat në fakt janë paralajmuese. Ju keni parë që ditë më parë në veri të Mitrovicës në katër komunat janë vendosur disa billboarde, disa mesazhe ku thuhet se do të kthehemi shpejt atje, diçka dhe se janë paralajmërime e të cilat ndërlidhen më pas edhe me deklaratën e vetë presidentit të Serbisë, i cili pretendon se autoritetet e Kosovës, sigurisht përkatësisht policia e Kosovës, ka kalu territorin e tyre, dhe më pas çështja e organizimit zgjedhjeve dhe çështje të tjera të cilat siç duket Serbia dhe inteligjenca e saj po grumbullon justifikime për të organizuar aktivitete të vëndshme, dhe ndoshta pikërisht në kohën kur kemi zgjedhje që fokusi është më i pakt, kemi një fazë tranzicionit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, e kemi një Evropë e cila po ballafaqohet me probleme të tjera, e sidomos çfarë do të ndodhë tani më me administratën e re, me programat që janë në drejtim të Bashkimit Evropian. Këto këto adulte, këto këto kampione mund të jenë në dobi të Serbisë për të justifikuar veprimet e dhënshme dhe për të krijuar një situatë të cilën do ta shtrojmë më pas në tavolinë në momentin kur Shtetet e Bashkuara dhe Rusia do të ulën për të mbyllur problemet për të cilat janë paralajmëruar gjatë zgjedhjeve në SBA.